Unë do të referohem. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Degan Oxhakov Shevçetshehu në emisionin Syt 4 në televizionin Syrje u shprej pakënaqur me zhvillimin e punimeve në rrugën Gjakov Dolc, teksa kërkoi përgjegjësi institucionale për zgjatjen e këtyre punimeve. 1000 ditë që vrisje, ne ende nuk e shohim jo përfundimin asë rrugë. Po gjithmonë mesë me shpresën që ai fillim të ketë një mbarim. 1000 ditë pune është e pa kuptim. Kështu që, po kush e marrë përgjegjësitë për këto 1000 ditë dëmtim të makinave, qytetarëve të komunës Zepovës? Kush e marrë përgjegjësitë për ato 1000 ditë të dëmet në shëndetin e qytetarëve që i ki bëhet? Shehu tha se situata e njëjtë është edhe në urën e fshajt mbi Lumindri. Sipas tij, intervenimi duhet të jetë i menjëhershëm. Vetëm nëse kalon me makina ndaj, e sheh se çfarë mundësie për aksidente me fatalitet mundet me prodhuaja situatë. Pse duhet pastaj që të ulëm dhe të mjaftohemi me deklarata apo me komentime? Urno, e ke pushtetin, rago! Intervistën e plotë të parit të LDK-s në Gjakov mund të ndiqni me fillim nga ora 19:30 në emisionin Syt 4 me Kestrin Kumnova në televizionin Syri. Ekskluzivisht ASK-s, e cila është një agjenci që funksionon